Dy nga politikanët dhe ish-deputetët në Kuvend, Ilir Gjoni, ish-deputeti Partisë Socialiste, si dhe Leonard Demi, ish-deputeti Partisë Demokratike, janë dy kandidatët më të rinj për të bërë ambasadorë të Shqipërisë. Të dy këto kandidaturat e propozuara nga Ministria e Jashtme, pritet që të thirren në një seancë dëgjimore në Kuvend në Komisionin e Jashtëm ditën e hënë, ku do të jetë një seancë prezantimi e më pas do të votohen. Pritet që ish-deputeti Ilir Gjoni të propozohet për ambasadori i Shqipërisë në Zvicër, ku do të zëvendësojë Mehemet Elezin, diplomati përfolur si e emëruar politikisht në këtë post, ndërsa Demi do të propozohet pranë misionit të NATO-s, ku pritet të zëvendësojë Artur Kukon. Të dy këta emra kanë qenë anëtarë të Komisionit të Sigurisë në Kuvend, ku Demi ka qenë kryetari i këtij komisioni, ndërsa Gjoni nën kryetar. Duket se me propozimin e Leonard Demit, majoranca ka lënë më njëan mërit e vjetra kur ka qenë në opozit, duke marrë parasysh se Demi vjen nga radhët e deputetëve të djathtë. Gjatëtorit me propozim të ministrit të Jashtëm Ditmir Bushati, kreu i shtetit ka bërë edhe lirimet e para nga detyra për disa ambasadorë të Shqipërisë në vende të ndryshme, kundërmjet tyre është liruar edhe ambasadori ynë në Zvicër.